Selamu alaikum. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kanë qëndruar në Arafat në haxhin e lamtomirës ditën e xumë. A e ka fal namazin e xumos apo drekën? Pejgamberi Allahut e ka falën drekën dhe nuk e ka fal xumon. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Arafat e ka fal drekën, për atë e ka lidh drekën me ikindin e nuk e ka lidh xumon me ikindin. Dhe kjo është një ndër argumentet në këtë tematikë që folëm se nuk lidhet xumoja me ikindin. E pejgamberi Allahut në Arafat, edhe pse ka qenë dita e xumo, e ka fal drekën me ikindien për dy arsye, por arsye për shkak se ka qenë udhëtar dhe nuk obligohet udhëtari që të fal xumon dhe nuk i ka obligu pejgamberi Allahut që të falin xumon ata të cilët kanë jetuar në fshatra apo kanë jetuar në vende të largëta. Allahu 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 Allah Allahu